Kam kënaqësinë që të kem në lidhje të drejtë për drejtë Jorida Tabakun, antare kuvendit të Shqipërisë, deputete dhe gjithashtu një angazhuese e ndjeshme në rrjetet sociale dhe më tej që lidhet me çështje ekonomike. Zonja Tabaku, faleminderit që jeni pjesë e misionit të flasim për ekonominë. Përshëndetje Bardhi, faleminderit ju për ftesën. Unë ju vlerësoj për atë që thoni, për atë që shkroni, për atë që ngrini si shqetësim, ndërkohë që bëj gjithmonë një vërejtje që ju duhet jeni shumë e pranishme se sa jeni në pjesën që lidhet me televizionin publik shqiptar, në pjesën që lidhet me emisionet tona në radio. E di që keni ngarkesë, e di që keni edhe probleme të tjera, po më bëhet qefi që më në fund të gjithë të kohën që të riktheheni në këtë emision. Ne janë nga anët tona, unë jam nga Korça, them që të përmbysim ndonjë gjë që mos të të marrim më sysh. Kështu që faleminderit që edhe një herë jam me Alban Zusin në studio, po kam gjithashtu dhe Artan Gjergjin dhe Kliton Vason që do të debatojmë bashkë me ju. Jurida, për të rekuperuar edhe mungesat e të shkuarës, sigurisht edhe respekt për juve, që pavarësisht ndoshta jo gjithmonë ndajmë të njëjtat mendime, e rëndësishme është që t'i themi këto mendime. Shumë faleminderit për ftesën, Bardhi. Unë jam pikë të falenderoj dhe unë jam pikërisht e kjo që le të flasim për të gjitha gjërat sipas asaj që mendojmë ne. Unë sapo transmetova tani letrën që 7 organizata biznesi të njohura, të rëndësishme në vend, i kanë drejtuar guvernatorit dhe ministres financave. Madje bëra paraprakisht edhe një hyrje që kishte të bënte me qëndrimin që mban Banka e Shqipërisë ndaj emisionit, një lloj siç bëra edhe për ju. Jam shumë i dëshiruar që përveç komenteve që unë kam lexuar më shumë vëmendje që keni bërë në faqen tuaj në rrjetet sociale dhe më gjërë, të di nga ju si mund të përgjigjeni argumentit e emisionit të trembesh nga forcimi i lekut. Në fakt një ditë përpara se të reagonte shoqata e bizneseve prodhuese ose fasonëve, në këtë rast unë kam ngritur këtë shqetësim. Në lidhje me forcimin e lekut dhe me zhvlerësimin e euros. Situata tek ne është ndryshe dhe kur këtë ta thot biznesi, besoj që qeveria duhet ta shohë me një sy tjetër. Sigurisht që unë jam pjesë e politikës dhe ngre shqetësimin edhe në aspektin politik të lidhur me zgjedhjet. Situata është e tillë që ne kemi pasur një zhvlerësim të euros që nuk ka ardhur si pasojë e rritjes ekonomike dhe fuqisë tregtare të Shqipërisë në raport me Bashkimin Evropian. Nuk ka ardhur as rezultati i fluksëve të shtuara të turistëve. Se ndodhem në një sezon ku nuk ka flukse të shtuara turistët. Asi rezultati i remitancave vërtetuar kjo edhe nga raportet e Bankës së Shqipërisë për të njëjtën periudhë për vitin e shkuar, po ka ardhur si rezultati një fluksi i cili nuk është regjistruar në sistemin bankar, është informal dhe lidhet me procesin zgjedhor. Un kam vite që marr pjesë në procese zgjedhore dhe një herë në 2 vite, dhe zoti Gjergji që është një ekspert shumë i mirë që ju e keni aty, mund të më kundërshtoj, po një herë në 2 vite ky fenomen ndodh gjithmonë. Por këtë radhe në mënyrë eksplicite është fakti që është në nivelin më të ulët që nga viti 1992 vlera e euros dhe është duke ndikuar në vlerën e në biznesin e kompanive dhe ky është shqetësimi që kanë ngritur edhe bizneset fason produktit të cilët eksportojnë jashtë sepse ky zhvlerësim i euros është duke ndikuar drejt për drejt në të ardhurat e tyre. Nga ana tjetër, kur kemi edhe një sër kosto të rritura për prodhimin vendas këtu, me një zhvlerësim të euros dhe një forcim të lekut, vlera e këtyre mallrave jashtë nuk është e njëjtë madhe që ishte 2 muaj më parë. Irida, të bëj unë tani avokatin e djallit, më qenë se s'te kam në studio, po s'kam edhe ata që ftova, pra s'kam Bankën e Shqipërisë. Është kurs i lirë, thot Banka e Shqipërisë, vendos kërkesë oferta në treg. Banka e Shqipërisë nuk mund të ndryjë, thot, sepse ne kemi zgjedhur pikërisht të model. Tani sa po më tha dhe Alban Zusi që në takimin me zyrtar të lartë, i kanë thënë pikërisht për këtë, nuk kemi të autorizuar nga Kuvendi i Shqipërisë që të ndjekim kursin e këmbimit një lloj siç ndjekim tregusin e çmimeve të konsumit apo inflacionin apo stabilitetin financiar. Si zgjidhet kjo? Banka e Shqipërisë ka hapësirën që t'i përcaktojë vetë politikat monetare qendrore. Banka e Shqipërisë nuk vjen në kuvend sa herë që bledh bordin. Banka e Shqipërisë ka një hapësirë që ja lejon edhe ligji për funksionimin e Bankës së Shqipërisë. Dhe një nga prioritetet është njëkohësisht edhe kontrolli për kurset e këmbimit. Unë kam ngritur si shqetësim kursin e këmbimit që në momentin kur ka ardhur buxheti dhe i kam thënë ministres që rreziku real i buxhetit që ajo po sjell është së pari i risku inflacionit i kontrata e PPP dhe së dyti risku i kurseve të këmbimit. Risku i kurseve të këmbimit në këtë rast për borxhin e jashtëm mund të jetë përfitues për qeverinë.
Por kjo është një periudhë shumë e fashkurdër dhe nuk kompenson humbjen që kanë bizneset dhe atë që po i ndodh ekonomisë momentarisht dhe nuk kompenson asnjë logjikë ekonomike dhe asnjë logjikë financiare atë që i ndodh ekonomisë nga paraja kriminale ose korruptive që ndërhyjnë në procesin zgjedhor. Kështu që justifikimet e ministres që për momentin e kemi një borxh, paguam një kosto borxhi më të ulët, janë përveç të pavlera, po edhe fëminore dhe arrogante në justifikim. Banka Shqipërisë besoi që sigurisht që ka një fluks që përcaktohet me kërkesa dhe oferta, por mundet që në këtë rast të ndikojnë në kërkesën dhe ofertën. Një gazetar në fakt i ekonomisë dje kishte shkruar me të drejtë që vjet kemi vlerë energji elektrike me pothuajse mbi 550 milionë euro dhe nuk kemi pasur këtë ndikim në kursin e këmbimit. Atëherë çfarë ka ndodhur? Sa është paraja informale që po futet në treg që po ndikon në kurset e këmbimit dhe që po ndikon në biznese? Unë besoj që ne duhet që ta kapërcejmë pak edhe këtë ngërçin politik, edhe guvernatori duhet ta kapërcej pak edhe këtë ngërçin e pavarësisë, duhet të jetë pak më i pavarur, nuk mund konsiderohet si një zyrë varësie e qeverisë dhe ministrisë. Jurita, të bëtëm pyetjet fundit që lidhet në fakt me angazhimin që keni ju dhe që unë ju ndjek vazhdimisht në rrjetet sociale dhe në publikimet tuaja. E kam fjalën për mbështetjen që duhet marrin kategoritë caktuar të biznesit dhe këtu nuk po i ndaj pozitë dhe pozitë, sepse në fakt mbështetja ndaj ekonomisë nuk ka rëndësi fare që të ketë kajen e politikës. Duhet mbështetur ekonomia për të rritur mirëqenien, për të rritur të ardhurat, për të rritur punësimin. Si e gjykoni, a duhen mbështetur këto organizata biznese dhe si mund të mbështetet më mirë se sa deri më sot? Në fakt unë është shumë e vështirë që komentet për ekonominë të bësh nëpër televizion, sepse hapësira përveç tuaj dhe pak tjerëve koleg të cilët kanë një hapësirë ekonomike, shpeshherë zihet nga kjo zhurmë e politikës përditshme, dhe kjo parlamenti ndoshta është vetëm një arenë ku ne mund të diskutojmë për këto gjëra. Është e vërtet, ne kur flasim për ekonomi, nuk flasim as për ekonomi të kuq, as për ekonomi blu, nuk flasim as për fitues të kuq, as për fitues blu. Ne flasim për bizneset të cilët ndikojnë në buxhetin e shtetit. Dhe kur diskutojmë konceptin e mbështetjes së bizneset, sigurisht pa e kaluar atë masën e subvencionit dhe të një ekonomie që operon e lirë, unë besoj që ne kemi parasysh mekanizma për të stimuluar këto biznese dhe jo për të dhënë para që këto biznese të operojnë. Për shembull, u ndryshua paga minimale, por pothuajse 3 herë gjatë 2 viteve të fundit. Unë sot e dëgjova ministren për herë të parë që të flas për një mekanizëm për të kompensuar biznesin për koston shtesë që sjell paga minimale. Vetëm si rezultat i rritjes pagës minimale, pagat më të larta do të paguajnë 1 milion euro shtesë. Dhe të kemi parasysh që paga minimale nuk del nga buxheti i shtetit. Paga minimale është një VKM që përcakton se sa do paguajnë tjerët. Ndërkohë që buxheti i shtetit do të përfitojë 20 milionë euro. Logjika ime e pastër ekonomike do të ishte që pse këto para mos hidhen nëpërmjet një mekanizmi për të gjithë bizneset, për të ndihmuar, për të incentivuar që edhe të rrisin formalitetin për deklarimin e pagës minimale nga njëra, po nga ana tjetër të përdoren edhe si mekanizëm në këtë moment për të kaluar këtë ngërç që kemi për çmimet. Bizneset që eksportojnë me të vërtetë që janë duke e vuajtur rënien e vlerës së euros. Pastaj mos flasim për koston ekonomike, sociale dhe politike që ka vendi nga rënia e kushtit të përdorimit të këtyre fondeve në procesin zgjedhor, ose janë gjitha fonde informale. Pra, mekanizmat ekzistojnë në treg. Rëndësi ka që të ekzistojë vullneti. Askush nga ne, as unë, as ju, askush nuk presupozohet që po japim një formulë të ardhur që nuk është provuar në asnjë vend tjetër. Janë formula dhe mekanizma që i kanë provuar vendet e tjera. Dhe pastaj mos harrojmë për zhvlerësimin e euros. Mos harrojmë që të gjitha vendet e Ballkanit Perëndimor kanë njëta dinamika. Dhe kjo po ndodh vetëm në Shqipëri. Dhe kjo po ndodh vetëm me euros, po ndodh me monedat e tjera. Pra pikpyetja e madhe që guvernatori duhet të bëj vetes, ministri i financave duhet të bëj vetes është çfarë po ndodh? Dhe ta tejkalojmë këtë gjë në kuqe që i ka zënë syt ministrit dhe të shohim si shkon ju për bizneset edhe të kuqe dhe blu. Jurita Tapaku, ju falenderoj për kohën që i kushtuat emisionit flasim për ekonominë. Do uroja që të ishit më hershëm, domethënë të ishit her pas here në këtë emision. Ju falenderoj. Faleminderit për hapësirën, mbarti dhe gjithashtu edhe për juve që jeni një zë shumë aktiv për këtë çështje. Faleminderit.